Çfarë duhet të bëjmë kur goditemi me tërmet? Edhe është mëshirë prej Allahut për besimtarën vdekje nga tërmeti. Kjo pyetje, çfarë duhet më bë? Kuptohet. Nëse është pyetja çfarë më bë kur jem momentet e tërmetit, atë kuptohet do të thonë më shumë për mend Allahun, do thotë me ra shahadet që nëse të zënë vdekja, inshallah më shku me shahadet. Kjo është nëse na bjen mend, Allahu na mundsoft që në momentet e fundit me naron men me rosh adet, nga se njëri nga njerë nuk i dhjet situatës, me harron krejt. E sidomos që është ja tërmet, dhe pa që njëri i mundet mu habit, pra dhe me harru Allah në Allah në uvit. Mirë po, nëse besimtar është i vazhdushum në përmenin Allah, në gjatë gjithë jetës ti. Atërë, Allah ja mësën që edhe në momentet e vdekjes me përmen Allah, ose me thonë shahadetin. Kështu që, dhe thonë, pare se me arë tërmeti, ose me arë me ndohë tërmeti, na do të me, ose kështu njërë përgjithshme, pare se me në arë vdekja, na do të mu përgatit. Pra Allah subhanahu taala thot, ja juhe ledhina amenu të kullaha, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ishë këni besuar, këni frikë Allah në më mëzë vdes në ndryshë, veç se duke qenë musliman. Djetarët e tefsirë, kërë e shpjegojnë këta jetë, thonë qysh me vdekë duke qenë musliman. Do hanë kërë kjo nuk është ndorën tonë, po vdekja do është ndorën e Allahot, qëllimi është që ti me qenë gjatë gjithë jetës i bindu ndaj Allahot, po i nështruar ndaj Allahot, mi kryo obligimet, mu largu për gjënohëve, do hanë me bove e pra me cilën arrin për nashtin Allahot, e kështu më radhë, edhe ti nëse gjatë gjithë jetës ruhësh, edhe mundohesh pa me qenë musliman i mirë, atër Allah subhanahu taala ta mundson edhe me vdekje, me pas vdekje të mirë, pas një musliman i mirë. Po kanë ardhur dhe hadithe që njeriu ringjallet qysh vdes. E kanë ardhur e thërë që njeriu vdes ashtu qysh ka jetu. Po qysh jeton edhe vdes njeriu. Po për këtë arsye njeriu duhet të më përmisu vetën para se me ardhë momenti i vdekjes e pastaj Allah subhanahu taala pa dyshim që nuk e trahton besimtarin në momentet e vdekjes. Edhe nësa gjithë jetës ka qeni bindu ndaj Allahot, edhe urujt për gjinave, atëherë Allah ja mëndëson me pas një përfëndim të mirë. Kjo është, të thonë, premtim prej Allahot për mes gjuhës për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ka thonë, ihfadh ilaha yahfadhuk. Ruaj Allahon, Allahot ruan ty. Po që do me thonë ruaj Allahon, ruaj kufit Allahot, që i ka vendosë për ty. Pra obligimet e Allah të ruaj duke i kryer, ndalesa të ruaj, do më hëndë duke u largu për tyne. Dhe pasaj Allah të runë ty, djetartë ka thonë kjo ruajt e Allah ndaj robit është dy loja. E para është që të runë gjatë jetës saj bote. Po të ruan shëndetin, të ruan pasurin, të ruan familjen, e kështu më radhë. Mirë po ruajt e me e madhe, me madhështore. Edhe me rëndësishë për besimtarin është që Allah me të arrujt fejnë tane, edhe të arrujnë fejnë tane në momentet matë, kur ki ti nevoj mas shumë ti, e që është momentet e vdekjes. Dese te ke rujt Allah në gjatë gjithë jetës, atëra Allah, përveç e të arrujnë dunjan, të arrujnë edhe fejnë. Mirë po gjithashtu, dohon të arrujnë fejnë, atër kur ki nevoj mas shumë ti për ty, e që është rreziku më i madh që njeriu me humë fejnë, pra në momentet e vdekjes. Nga se si që dim në ato momente, disa njerëzve ju janë shejtani dhe mundohet mi deviju edhe në ato qaste, po në kur është në agoninë e vdekjes, i vjen forme në prindërve, e thot islami nuk është i vërtet, krishterizmi ose hebraizmi ose në i fej tjetër, ajo është, aty kështë jenë e vërteta, do thonë, mos e bat njëti nga bimë si kur ne, edhe mundohet shejtanin ato momente me deviju, kështë që Allah subhanahu taala në këto momente nëse ti ke qenë gjithmonë i bindun, gjatë jetës tonë ndaj Allahut, atëherë Allah të forcon këtu. Edhe ta forcon zemrën edhe gjuhën që ti pra me vdekje si musliman i mirë. Si besimtar i mirë. Allah subhanahu taala thot: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah." Allahu ata të cilët besuan i forcon me fjalën e fortë, me fjalën stabile në jetën e kësaj bote edhe në botën tjetër.
Po në jetën e kësaj bote, po fjala fort është fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Po në jetën e kësaj bote Allah i forcon. Po që është thënë duke ja urujt fen, duke ja mundsuar me punu me këtë fjalë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, po me gjërat që i kërkon kjo fjalë, kjo dëshmi, edhe me vdek me këtë fjalë. Po kjo është me të forcuar Allah në jetën e kësaj bote me këtë fjalë. Mirë po, do më thonë, ata që besmuat atë Allah, pra sa ma i madhë që është besimit, aq ma shumë Allah të fërcën. Po gjithashtu Allah të fërcën me këtë fjallë në jetën tjetër, po për qëllim është në jetën e varët s'pari, ku të banë ato tri pytjet, Allah të fërcën, ka fërcën besimtarin edhe pse janë pytje, momente shumë të fështira, po që ato dy me lek vinë, në formë qërtuse, po e qërtojnë njëri në vazhdimisht, e qërtojnë, deri sa t'ju përgjigjet t'yre pitje. Mirë po për besimtarin e mirë, po atyre i përgjigjet me letësin matë madhe. Këse Allah e forcon dhe ja letësën, t'ju mi përgjigjë këtyre tri pitje. Po ashtu Allah si përcim të i robit ti, me fjallën lajnë në Allah, që e forcon pasaj edhe, po pas rinjallis, kër t'u bojnë njës në mahshar, po që afroa djelë, afer koka dhe t'yre. I forcon kom të ti, pasaj gjithashtu në kur kalon bi urën e siratit, e kështu më radhë. Pra, sa ma shumë që të erun Allahun, Allah të ruan ty edhe të arun finë tane, sin këtë botë, sin botën tjetër. Kështu që, do hëna, para se më në ardhë, pra, qysh e din, pra, asë njën e prerisht nuk e din si qysh kom e vdik. Dyko është vdes, do hëna, me pitar me të qysh ndohet të ashtë atjen. Dyko është vdes për zjarët, dyko është vdes për aksidentit, për smundjeve, dyko është vdes, do më thonë, me vdekje, me fasishme, infarkt, ose tjera. Kështu që, honjëri do të me koni përgatitën për vdekjen. Edhe jo me lodhë vetën, qysh ka me vdekje dhe kur ka me vdekje. Asë kjo nuk është asë në dijenin ton, asë në mundësin ton me zgjedhë, ose me ndryshu diqka. Mirë për ti do të me punu që, kur vjen vdekja, qysh po të vjen vdekja, në qëfar gjendje? Në këto të do të vazhdimisht me marrë llogari vetën tane, çdo ditë, nga se qysh ka thonë Ibn Omeri, kur vjen mëngjesi, mëse prit mbrëmje, dhe kur vjen mbrëmje, mëse prit mëngjesin. Të gjitha ata që kanë vdek, kanë vdek me një ditë që kanë arrit mëngjesin, mi po se kanë arrit mbrëmjen. Ose, dhe më thonë, kanë vdek me një natë që e kanë arrit mbrëmjen, mirë po nuk e kanë arrit mëngjesin. Për të gjithë njerës kështu, dhe më thonë, se kanë vdek ditën ose natën. Kështu që edhe ne do të vdesim, kur e ka caktu Allahu, ose në një ditë, ose në një natë. Po ose s'kina me arrit mbrëmjen, ose s'kina me arrit mëngjesin. Kështu që ti do të nuk e dina kur ndohë kjo, kështu që po do të më mundu mu përgadit. Më përgatit para se më në ardhaj moment, pra që kur na vjen, Allah subhanahu teala më na sjell pra përfundimin e mirë. Kurse kjo, a është mëshirë të rëmëti për besimtarin apo jo, gjitha provat që i vinë besimtarit, pra janë mirë për të. Që është ka thonë pejgamberi sa më është të qëtishme, çështja e besimtarit. E gjithë çështja ti është e mirë. Nëse jenë për Allah diçka e mirë dhe falëndëron, është mirë për të. Nëse i vjen një mirësi për Allahut. Edhe është mirënjohës ndaj Allahut, e falënderon është mirë për të. Nëse i vjen një fatkeqësi, një provë dhe doron është mirë për të. Po çdo gjë që e godet besimtarin është e mirë për të. Kështu në përfundim është fjala. Edhe nëse themi që tërmetë për shembull janë dënim për Allahut, megjithatë fundi është i mirë për besimtarin, ngasë do thonë kjo është tërmet, ai që vdes për shkak të rënojave ose nën rënoja, ai është shahid te Allahu. Do thonë edhe ndoshta dikush nuk ka pas vepra të mira që me arrit gradën edhe shkallën e shahidit, edhe do thonë kë shkallë lart në xhenet, mirë pa Allahu ka caktuar për to me vdes këtë, me vdin këtë formë, edhe me kon shahid. Do thonë prapë fundi është i mirë, edhe pse ndoshta ka arsi dënim prej Allahut për shkak të gjunave, për shkak të mëkateve, që Allah subhanahu teala pra i dënon njerëzën me forma ndryshme edhe për mes tërmetëve. Që është kanë orë edhe e therët për se lefit, pra që Allah i dërgon tërmetët si dënim. Mirë, po në përfundimin, në fund prapë, pra është mirë për besimtarin këto spova që i gotosë. Pra që edhe kjo, mundërlidh me ato që e thash manalt, disa, pa prashtojnë pytjen, a është ma mirë besimtari me vdekjet befasishme,
from i ardhë, për shembull, me pas një infarkt ose aksident, apo do thonë me vdekje për një smundje, për cilës pra vuan gjatë, edhe ka dhimbje edhe është rrezik, pra që me humb durimin e kështu me radhë. Këtë janë varet, do më thonë për personi, sa ka devotshmëri ndaj Allahut subhanahu wa taala. Mirë, po kështu në termat përgjithshëm, dyjet janë të mira për besimtar. Po nëse vjen vdekja befasishme, nëse ka qenë po besimtar i mirë, atëherë Allahu pra e ka rujt për këtyre vujtjeve të mëdha, që mundën i pozë kush prej smundjes. Edhe dohon ka vdekë shpejt. Ka rujt edhe pra ka vdekë shpejt. Mirë, po ai ka qenë i devotshëm, ka qenë besimtar, kështu që edhe vdekja nuk e ka nxënë në fund pa përgatitur. Kurse për të kënë, vdekja për vasërshme mund me qenë dënim për to. Këse e zemë pa u pëndu për gjënave. Allah në rujtë. E besimtari pëndohet për gjënave në mëgjes edhe në bromje. Ose për me zikri që e bënë në mëgjes, ose në kështu, do thonë forma tjera. Gjithashtu në këto vujtjet, pastaj gjitha i shkruan si shlyrje gjënave tjetër, pra nëse vdes kështu në këtë formë, apo ngritje shkallëve në gjenet, kështu që edhe kjo është e mirë. Pra, për besimtari, çdo gjendje është e mirë për besimtari. Pra, varet se, pra, qysh ka qenë raporti ti me Allahun.